Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, këtë herë për të ndaluar edhe një herë tek lajmi që ditën e djeshme bëri xhiron e rrjetit. Stenaldo ka qenë në qendër të vëmendjes më një herë pas daljes nga shtëpia Big Brotherit, ku në këtë rast kompania e njohur shqiptare, ashtu siç e prezantuam edhe ditën e djeshme, bëri dhuratën me 10.000 euro kundër drejt Stenaldos, një ëndër të cilën Stenaldo e kishte patur gjithmonë që të largohet nga qiraja dhe të ketë shtëpinë e tij. Në një koment të shkruar nga zemra, Stenaldo ka reaguar në postimin të drejtuesit të kompanisë shqiptare Golden Eagle, zotrisha Qir Palushit, duke shkruar: Vetëm edhe vetëm mirënjohje për ju, për veprat tuaja dhe për vullnetin e mirë. Shumë falenderues për iniciativën tuaj. Me gjithë shpirt dëshiroj që një ditë unë të mundem e të bëj vepra të tilla për çdo që ka nevojë, thellësisht mirënjohës me 2 zemra. Stenaldo ka reaguar me një herë ditën e djeshme, ku një herit drejtuesi i kësaj kompanie hodhi në Instagramin e tij zyrtar ndihmën që do të drejtonte kundër drejt Stenaldos. 10.000 euro nga buxheti i tij dhe nga kompania shqiptare tashmë e njohur për publikun më gjerë, jo vetëm për shqiptarët Golden Eagle, dha për ndërtimin e shtëpisë së Stenaldos. Do të thënë 10.000 euro i ka dhënë vetëm kjo kompani. Me shumë dashuri dhe mirënjohje, Stenaldo e pranoi këtë lajm. Stenaldo në fakt nuk ka përzgjedhur që të reagon në Instagramin e tij, por ka përzgjedhur që të lërë një koment tek drejtuesi i kësaj kompanie. Më duhet edhe një herë domethënë të kthehem dhe të sjell pranë jush lajmin se çfarë në fakt u fol dhe se si u sqarua për publikun që kjo kompani do t'jepte para për Stenaldon. Stenaldo thot, na ka treguar që nuk duhet të dorëzohemi kur, pavarësisht të vështirësive. Sot ai ka nevojë për një shtëpi. Fondacioni Frutex dhe Golden Eagle ndan 10.000 euro. Le të bashkohemi për ta mbështetur çdo ndihmë e cila ka vlerë. Do me thënë, ky nën kupton, do me drejtuesi i kësaj kompanie nën kupton zotërisha Qiri që është i hapur fondacioni për të gjithë ato të cilët dëshirojnë të kontribojnë për ëndrrën e Stenaldos që ta bëjnë realitet. Tani, në fakt, un kam shumë emocione kur përçoj tek ju lajme të tilla, sepse të qenurit pjesë e jetës së këtyre artistëve, të qenurit pjesë e përditshmërisë së tyre, duke komentuar lojën, realisht ne lidhemi edhe në formën shpirtërore dhe sinqerisht e përjetova jashtëzakonisht shumë momentin kur e mora vesh që Stenaldo do të merrte një nismë të mbar. 10.000 euro e para janë një augur i mirë dhe un jam shumë i bindur, duke i njohur suksesin e jashtëzakonshëm që ka kjo kompani, nuk do ta lër vetëm me 10.000 euro, por ndoshta do të jenë kontribuesi i gjithë vazhdimësimit të rrugës që zonja Flutura, një nën e cila ka sakrifikuar jetën e saj, është përballur me realitetin, se në fund të ditës Zoti i don ato njerëz të cilët të përballen me realitetin dhe me të gjithë forcën ka mbjellur tek djali i saj që të jesh i verbër në këtë univers nuk do të thotë që ti e ke humbur botën. Jo, përkundrazi je në dritën më të mirë. Dhe çfarë mësuam nga Stenaldo? Ndonjëherë nuk na duhen syt për të parë përtej diapazoni që ne bota na ka dhënë, për të parë përtej horizontit. Syt ne i kemi, po ndoshta edhe nuk i vlerësojmë. Stenaldo, duke qenë një i verbër, na tregoi në Big Brother që me zgjuarsi, intelekt dhe me një lexueshmëri të papar, arrihet që të fitohet zemra e publikut. Dhe unë kam thënë gjithmonë, në qoftë se Stenaldo u largua në mënyrë të padrejtë nga ai televotim, sepse nuk duheshte që të largohet Mateo, nga që Mateo ka një sfidë të hapur brenda në shtëpinë e Big Brotherit me partneren e tij, me Brikennen, unë mendoj që Stenaldo e fitoi këtë Big Brother. Stenaldo e fitoi këtë Big Brother sepse ka fituar zemrën e të gjithë shqiptarëve, ka fituar shpirtin e të gjithë shqiptarëve dhe kjo është e bukura e këtij formati. Që futesh aty brenda, i nxjerr gjyrat e tua, e nxjerr shpirtin tënd, e nxjerr njeriun tënd dhe ti fiton. Fiton dhe jo vetëm, por ti fiton duke marrë atë duartrokitjen dhe dashurinë e publikut.
Tani, dy ëndrat më të bukura Stenaldo i mori, shoqërinë me Luizin, që në fakt e kujton me shumë nostalgji ato ditë të bukura brenda në shtëpi dhe atë humorin që e kishin vazhduar edhe jashtë të dy, që do të thënë edhe pse ishte një ditë me fatalitet, ishte një ditë me energji të bukur, po shqyr Zotit Luizi është në gjendjen më të mirë shëndetësore. Dhe së dyti, Stenaldo fitoi më shumë se çmimin e madh, fitoi shtëpinë e tij ku do të flej i qetë. Në atë shtëpi ku nuk do të ketë më strese, se do të vi data, do paguaj qiran, duhet siguroj parat, në atë shtëpi ku nëna e tij tashmë do të jetë rahat shpirtërisht dhe do të jetë e përmbushur në zemër dhe do gëzon të gjitha sukseset që tashmë do t'i vinë djalit të saj një pas përfundimit të reality show më të suksesshëm për Stenaldon edhe për ne. Unë nga zemra i uroj Stenaldos që ta gëzon këtë nismë, uroj me zemër që të bëhet një shtëpi e ëndrave ashtu siç Stenaldo e ka ëndërruar, sepse ne të gjithë kemi një ëndër për të bërë dizajnin e shtëpisë, për të bërë shtëpinë ashtu si duam ne. Le të jetë ky Big Brother një dritë e bukur ashtu siç dritën Stenaldo e ka patur nga Zoti dhe Zoti di të bëj mrekulli, Zoti di të bëj gjëra të bukura dhe tek Stenaldo bëri. Dhuroi gjën më të mirë, dhuroi gjën për të cilën ai hyri në këtë Big Brother. Qëllimi i Stenaldos ishte të fiton çmimin dhe të blenë atë shtëpi, shtëpinë e vet ku ai të jetë më rahat dhe në ndihmë të kompanisë Golden Eagle, kjo ëndër po bëhet realitet. Do me thënë, ju reagimin e Stenaldos s'ma keni kërkuar, unë doja t'ju asjell reagimin dhe doja t'ju tregoj se Stenaldo është mirënjohës edhe kërkon që unë jam shumë i bindur që kompania Golden Eagle nuk don asnjë gjë që Stenaldo do bën për to, por Stenaldo kërkon që ai do me thënë të jetë një formë dore kthyer për të mirat që ato i bëjnë. Unë uroj me zemër që ta gëzon këtë nisëm, ta shijon, ta jeton dhe dash të Zotit të kënaqet dhe të na sjellën krijimtaritë e bukura tashmë, edhe që do t'i futet rrugës të muzikës. Ky ishte lajmi më i bukur, do me thënë Stenaldo po përmbushet shpirtërisht, pse jo për të realizuar më tej edhe ëndrrën e të qenurit baba, një ëndër që nuk është e mbyllur realisht për Stenaldon, sepse Stenaldo është i Zoti për gjithçka dhe mund të jetë edhe një prind i denj. Ja uroj me zemër këtë gjë dhe shpresoj që jeta e tij të ecë mbar dhe ne me patjetër si gazetarë dhe si media do të ndjekim çdo sukses të Stenaldos, i cili është i padiskutueshëm.